Pas një sulmi të papar në Kongres nga mbështetësit e Trumpit dhe funeralit të një oficerit policisë së Kapitolit, një nga 5 personat që vdiqën në trazira, tani masa të pashembull të sigurie për inaugurimin e Joe Bidenit më 20 janar dhe një përpjekje dytë e Kongresit për shkarkuar presidentin e largim Donald Trump. Mes kërcënimeve të vazhdueshme të dhunës, një banor në Seattle është I shqetësuar. There are a lot of people that are Donald Trump. Ka shumë njerëz që janë mbështetës të Donald Trumpit, që janë vërtet të zëmëruar. Ata janë të rrezikshëm. Nuk mendoj se do të largohen. They're dangerous. I don't think they're going away. Ai thotë se ata janë duke minuar përpjekjet e presidentit të zgjedhur Joe Biden për të trajtuar problemet e vendit. Vazhdimisht janë përpjekur të thonë se ai është një president I palishëm dhe është vetëm fillimi I mandatit të tij. Një emigrant kuban në Miami është I shqetësuar për politikën progresive të Bidenit. Jo, espero desastres. Pres katastrofa ekonomike, politike dhe sociale për një arsye të thjeshtë. Ai është socialist. E socialista. Por një tjetër banor I Miamit thotë se kushdo që është president meriton të respektohet. Ai shpreson që Bideni të jetë I suksesshëm. Shpresoj të jetë I suksesshëm. Ai është presidenti ynë tani, kështu që ashtu siç e respektova presidentin Trump, shpresoj që Joe Bideni të bëjë më të mirën për Amerikën. Ne duhet t'ja dalim. Kjo grua ka gjithashtu shpresë. Jam shumë e gëzuar pasi mendoj se do të ketë ndryshime të mëdha. Në Santa Monica të Kalifornisë, një banor I bën thirrje e Zotit Biden të zgjidh problemet e ngushtshme të vendit. Number one is the virus. Virusi është problemi numër 1. Duhet të bëjmë një punë më të mirë. Nuk duhet thjesht të flasim për të. Duhet të bëjmë diçka. Ai do të bëjë diçka. Joe Bideni duhet të dalë mbi ndasitë politike, thonë dy të tjerë. I'm hoping that Biden can bring the nation back. Shpresoj që ta bashkoj vendin. Vërtet shpresoj. I guess you could call it political Ka kaq shumë darje politike, është një situatë shumë intensive. Intense? Mes shqetësimeve të vazhdueshme të dhunës në Washington dhe përreth vendit, gjendja emocionale kombëtare është e zymt. It's a mess. Është rrëmuj, nuk di si do ta rregullojnë situatën, shpresoj që do të munden. Ndihet nervozizëm përpara asaj që zakonisht është një fest e gëzueshme.